i cili është në këto momente live nga aeroporti Nën Tereza për të na përcjell informacionet më të fundit. Edi, përshëndetje. Përshëndetje, Nisiva. Po, çfarë informacione është përcjell në këto minuta të fundit, teksa priten edhe disa orë përpara se të nis finalja e madhe? Atëre, pjesa e tifozëve kryesisht nga Roma kanë filluar të zbarkojnë ditën e sotme që në mëngjes një pjesë e mirë hypi nëpër autobus dhe taksi dhe shoqërohen direkt për në zonën e tyre në fan zonë në të amfiteatrin të liçeni. Është për të theksuar që kjo fluksi do të vazhdoj deri në rreth orës 3, pastaj do të bie, pasi shumica e avionëve që janë planifikuar të vinë janë kryesisht në këtë fashë orari. Për ditën e sotme nuk ka ardhur akoma asnjë e treta, sipas informacioneve që kam unë, se pjesa më e madhe pritet të vijë tani në mesditë, kryesisht rreth orës 1 dhe 2. Nuk ka, ajo që duhet theksuar njësita është që tu të paktën në aeroport nuk është regjistruar asnjë incident apo një përplasje. Policia dhe forcat e rendit janë në krye të detyrës jo vetëm në hyrje të aeroportit apo në dalje, por edhe gjatë rrugës pam forca të policisë të stacionuara në pikat veçanta si në më mënyrë që barvajtja e autobusëve dhe taksive të mos krijohet asnjë incident. E kuptoj. Edi, a ka informacione deri tani se sa persona kanë mbërritur përmes aeroportit Nën Tereza, sa tifoz? Atë, Nisita, do pritën sot, pritën 176 avion. Thash pak më përpara, është rreth një treta që ka ardhur deri tani. Ndërkohë 40 avion janë kryesisht të dedikuar vetëm për tifozët, pra nga Fiumicino dhe nga aeroportet e tjera të Italisë, që vinë kryesisht me tifoz të italian. Kam parë shumë pak tifoz të holandez të Feyenoordit dhe e rëndësishme është do të thënë që aty ku dalin tifozët e Romës dalin edhe ato të Feyenoordit, por nuk ka asnjë lloj përplasje. Policia në përgjithësi i shoqëron deri te autobuzët apo te taksit dhe nisën direkt për në zonat e tyre ku do të qëndrojnë deri në mbrëmje. Pra, ka prani të shtuar të forcave të policisë, të cilët edhe i shoqërojnë tifozët. Po, me shumë duhet të theksoj që ka një mirë kuptim, si nga anë tifozëve, po edhe ashtu dhe nga anë forcave të rendit, që çdo gjë po shkon mirë, paktën deri në këtë pikë të ditës, pasi, siç e theksova dhe më parë, pritet fluksi më i madh, pritet gjatë mesditës, rreth orës 1 dhe 2, dhe për të rënë pastaj fluksi pas dite, pas orës 3. Po, du të ketë fluturime 4 deri në orën 6 të ditës, në mënyrë që të shoqërohen pastaj në pikat e tyre ose afër stadiumit nëse kanë bilet. Po, Edi, edhe pse nuk janë shënuar incidentet, paktën në aeroportin e Rinasit, në momentin që mbrin tifozët, a bëjnë do pak tifozëri, e kam fjalën këtu për nga euforia, atmosfera, edhe pse ndoshta nuk është zona e dur, por që gjithsesi është shfaqur, të paktën mbrëmjen e djeshme ka patur nga të gjitha ngjyrat e zhvillimeve. Jo, këtu është në përgjithësi asë banderola, madje dhe tifozët pak duken me uniformat e tyre karakteristike apo të fanellave. Jo, mund të shikoni tani, po, vinë. Po, ja tek janë, të tjerë që mbrinë. Që vinë, dhe këta janë pritën direkt nga autobuzët, shoqërohen nga forcat e rendit, për të shkuar në distacionin e tyre. Kjo është avion i fundit që ka sapo ka ardhur dhe janë kryesisht, po të shikojnë, janë njerëz që shoqërohen. Po, e shohim mbrit. Gjithashtu edhe policia gjithmonë i drejton në pozicionin ku janë parkuar autobuzët në krahun tjetër të rrugës. Po, unë të falenderoj Edi për informacionin që